Një ditë pasi lëvizjeve të vendosje, përjashtoi nga partia asamblistin e Prishtinës Besnik Mujeci, kreu i grupit të asamblistëve të kësaj partie në kryeqytet Gzim Sveçla, pret që ai ta dorëzoj mandatin. Natyrisht edhe unë pres dhe besoj që zotri Mujeci do të dorëzoj dorëheqjen e tij dhe do të zaventsohet nga asamblisti i radhës i cili është nga lëvizjeve të vendosje. Nuk shoh rrugë tjetër. Pavarësisht arrestimit dhe veprave për cila dyshohet asamblisti Mujeci, mandati i tij nuk do të pushoj, derisa të shterojnë disa rrethana ligjore. Njostit e procedurave deklarojnë se zëvendësimi i tij mund të bëhet edhe pa dorëheqje të tij. E para është zoti Mujeci të mungoj në tri mbledhje të një pasnjëshme të kuvendit komunal, që njihet si arsye ligjore që i ofron mundësinë kryesuesit të kuvendit të komunës që të iniciojë procedurat për zëvendësimin e tij, apo rrethana tjetër e fundit është ai të dënohet me vendim të formës së prerë për vepër penale me mbi 6 muaj burgim, dhe që automatikisht do të nënkuptonte humbjen e mandatit të tij. Më pas, kryesuesi i kuvendit të komunës së Prishtinës duhet ta njoftoj KÇZ-n që ka një vend vakant në kuvendin komunal, që do t'i hapte rrugë pastaj KÇZ-s ta shqyrtoj listën edhe një herë dhe të përzgjedh kandidatin e radhës në listën e lëvizjes vetëvendosje që ka numër më të madh të votave, për sa kohë që nuk preket kuota gjinore. Besnik Mujeci, asamblisti lëvizjes vetëvendosje në Prishtinë, u arrestua në Shqipëri të martën bashkë me 4 persona të tjerë në ndyshimet për trafikim me lëndë narkotike.